Mindoma, të nderuar shikues të Adranetit, jam të kërëm përsëri në emisionet e ciklit zgjedhjet 2013. Sot përfilojmë atë pjesë që quhet politike. Pra, kemi mbaruar takimet që kemi pasur me qytetarë apo specialistë të Durrësit dhe tashti do të vazhdojmë me ata që bëjnë pjesë në garuesit e këtyre zgjedhjeve. Dhe si fillim për e fillojmë me atë që i takon të jetë më përfaqësuesi për qytetin e Durrësit. Dhe në studio në sot kemi Igli Çarën, kryetarin në degës Partisë Demokratike në Durrës. Zoti Çara, falenderoj që jeni në studion tonë dhe unë ju uroj gjithë të mirë dhe suksese në këtë garë të madhe elektorale ku keni hyrë. Zoti Çara, e para unë do doja të thoshe që më vjen mirë që gjuha në zgjedhje është një gjuhë qytetare, domethënë nuk është agravuar siç ka qenë në e kemi parë domethënë në zgjedhjet tjera dhe kjo tregon që ka filluar qytetaria të mbizotërohet edhe tek ne. Megjithatë, problemi kryesor që ne kemi hasur në të gjitha bisedat që kemi bërë deri më sot, në të gjitha njerëzit brenda dhe jashtë konturëve të këtij studioje është një dhe vetëm. Quhet punësim. Dhe Çara, ju jeni përfaqësues i partisë që e ka pasur 8 vjet në qytetin e Shqipërisë. Synon që ta ketë dhe një 4 vjeçar tjetër. Çfarë do të thonë për ju punësim? Atëherë dhe herë, mi mbrëma. Rrat parë faleminderit për ftesën dhe më qesh herë parë që vi në këtë televizion Adranetit, ju uroj punë të mbarë dhe suksese. Të falenderoj në emër gjithë të televizionit. Faleminderit. Atëherë ju e filluat me një pyetje që normalisht është një nga pyetjet më të forta dhe që normalisht është punësimi. Është krijimi i vendeve të reja të punës, rritje të pagat që ka qenë një nga qëllimet kryesore të çdo reforme që ne kemi bërë nga qeveria në këto vite të qeverisë sonë. Në këto 8 vite, gjatë gjithë ekzistencës sonë politikë, ne kemi demonstruar shqiptarve që punësimi është një nga objektivat tonë kryesorë, është premtimi më i madh për mandatin e ardhshëm. Në këto 8 vite, ne premtuam për këto 8 vite 160.000 vende të reja pune dhe normalisht krijuam 200.000 vende të reja pune. Kështu që jemi optimistë që në mandatin e ardhshëm, 4 vitet, një nga qëllimet tona kryesore është krijimi i 250.000 vende të reja punës. Çfarë bëmë në këto vite? Normalisht në këto vite mos harrojmë që kemi një rritje fantastike për sa i përket investimeve dhe kemi 12 milion dollar investime, të cilat këto janë përkthyer në vende të reja punës. Prandaj u arritën. Mos harrojmë që Shqipëria është një nga vendet që pothuajse nuk ka taks për kapitalin. Mos harrojmë që kemi bërë reforma të tilla që kanë ndihmuar punësimin, po ju kujtoj vetëm momentet e fundit që përfituan 220.000 shqiptarë ku hoqën tatimin mbi të ardhurat personale. Dhe kjo është direkt e ardhur për xhepat e punojse, por mbi të gjitha hap dhe vende të reja pune. Gjithashtu kemi bërë për ligjin për tri. Çdo i ri që punësohet për herë të parë, ne kemi thënë që 3 vitet e para nuk paguan asnjë lloj takse për shtetin. Ne po krijojmë gjithashtu sistemin e mikrokreditimit, që do të thotë për gjithë ato që hapin një biznes të ri, kreditohen me kredit të ulta. Gjithashtu kemi bërë përbujësinë dhe kemi bërë rreth 5 miliard e 700 milion dollar subvencioni për përbujësinë. Dhe ju tashmë keni parë se domos këto 4 vitet e fundit ka pasur do të thotë një bum për sa i përket investimeve në përbujësi. Gjithashtu kemi ndërtuar më shumë se 10.000 kilometra rrugë në gjithë Shqipërinë, kur ne kemi lidhur rreth 900 fshatra dhe 169 komune me akset kombëtare. Kjo do të thotë që këto rrugë janë bërë pikërisht nga të punësuarit dhe kuptohet që ka pasur një rritje të madhe të punësimit. Gjithashtu kemi ndërtuar dhe rekonstruktuar shkolla pa fund, pra kemi bërë investime. Të gjitha këto kuptohet që kanë rritur numrin e punësimit. Është normale që të mendojmë që kushdo mund të bëjë pyetjen që për këto 8 vite na dha këto shifra, por çfarë do të bëni për 4 vitet e ardhshme? Dhe unë po them që atë deklarat që ka bërë, atë premtim që ka bërë kryeministri, përsëri do të mbahet për 250.000 vende të reja pune. Dikush mund të thotë që Rama ka premtuar 300.000, ju 250.000, por normalisht gjithë qytetarët i ftojnë që të arsyetojnë pse ne jemi bindës dhe mendojmë që do të realizojmë këto 250.000 vende punës. Mos harrojmë që
Ne do të vazhdojmë të ndjekim të njëjtën politikë fiskale përsa i përket tatimit 10% të taksës qesë. Mos harrojmë që ishin ato politika të vitit 2005 që ne ndërmorëm, që të tim fitimin nga 25% e quan në 10% para zbritur me 2.5 herë. Dhe kjo bëri që investitorët të afroheshin dhe të investonin në Shqipëri thjesht dhe nisur nga kjo ulje që ne bëm. Mos harrojmë që bëm ulje të masës kontribut dhe sigurime shoqërore nga 30% në 10%. Ulin e taksës mbi xhiron për biznesin e vogël, mos harrojmë që kemi pas 3% dhe ne e çuam në 1.5%. Gjithashtu kemi bërë një ligj i cili normalisht frenon pushtetarët lokal që të marrin taksa për flas për taksat e përkohshme mbi nivelin tregues të taksës biznesit vogël, që është më shumë se 10%. Gjithashtu kemi bërë shkurtimin e kohës regjistrimit të një biznesi. Që shqiptarët e bëjnë mend që para vitit 2005 shkonte deri në 40 ditë, mos them dhe më shumë, tani bëhet brenda një dite. Ke eliminuar shumë burokracira dhe kemi eliminuar rreth 200 licenca dhe leje që ishin pengesë për biznesin. Gjithashtu kemi heqjen e tatimit mbi të ardhurat personale për 10%, mos harrojmë tani më e përsërita për pagat që janë 9-30.000 lekë, dhe kjo është një reformë shumë e mirë. Gjithashtu, po marrim masat të tjera përsa i përket investitorve. Mos harrojmë që kemi aprovuar ligjin që tani më të gjithë makinerit për investime nuk do të paguen të vëshë. Kjo kuptohet që është një impuls shumë i mirë, një stimulant shumë i mirë për biznesin e madh, për gjithë investitorët. Mos harrojmë që mbi të gjitha garantimi i energjisë elektrike, mos harrojmë, nuk kemi pasur energji elektrike kur erdhëm në pushtet. Garantimi i këtyre elementëve bëri që investitorët të afrohen, sepse nuk mund të vi një njeri dhe të investojë në një vend i cili ka mungesë të energjisë elektrike. Gjithashtu kemi bërë projekte të mëdha, janë rreth 42.000 projekte në bujqësi që janë të subvencionuara nga shteti, financim, ndërtimi 30 shkolla të reja profesionale. Çfarë ka ndodhur? Se normalisht në vitin 2005 pothuajse nuk kishim fare më shkolla profesionale, ose mund të themi një numër të reduktuar, kur vetëm ju them që vetëm në Durrës tani më nuk e kemi më numrin 300-400 sa ka qenë numri nxënësve që dilin nga shkolla profesionale e Durrësit, një shkollë mesme, por tani ka arritur në 1300. Dhe është goxha mirë. Para pak ditësh bëmë një inaugurim në një qendër tjetër të dhënës së licencave, kur trajnuan për elektricistë, kuzhinierë, dhe këto i shërbejnë shumë mirë tregut. Tani më, të gjithë investuesit apo biznesi vogël nuk vuan më, po vëdhon një fazë e re se më përpara nuk gjenin njerëz profesionistë. Tani më ne këto po i përgatisim dhe kuptohet që në të ardhmen do përgatisim akoma më shumë. Mos harrojmë që kemi rritur së tepërmi numrin e bizneseve të vogla thjesht për politikave tona që kemi bërë, se të përgjysmosh taksat, siç e përgjysmuam, e bëmë realitet brenda një kohe shumë të shkurtër. Kuptohet që kemi pasur edhe probleme, dhe ndofta ky do dal pak tek pushteti lokal, se ndofta decentralizimi i pushtetit lokal që u bë në vitin 2007, në atë kohë kur Rama ishte kryetari i bashkisë, u bë me qëllim që të fuqizohej biznesi, u përgjysmua dhe mbi të gjitha taksat të shkonin pranë bashkisë që të ktheheshin në shërbime për qytetarët që të kishin rrugë më të mira, ndriçim, pastrim, gjelbrim për të shërbyer më mirë biznesin. Çfarë ndodhi realisht? Pra është e parë në të gjithë politikën e Ramës apo të kryebashkiakëve të tyre. Ato, jo vetëm që i keq kuptuan, por mbi gjitha, përsa i përket taksave të tyre, taksave lokale, ato jo vetëm që nuk e zbatuan dhe ligjin që ne bëm, që nuk duhet kalote shumë e të gjitha taksave të përkohshme, nuk duhet të kalote 10% e nivellit tregues, por ajo është disa herë. U mund të tregoj edhe me grafik më vonë se si kjo është përduruar, ose si është kelur ligji nga kryetari i bashkisë së Durrësit. Shiko, Zotara, ajo që mua më intereson më shumë se këto, që thatë ju, është impakti tek njerëzit. Do më thënë, ju thoni që janë rritur, është rritur numrit punësuarve në gjithë Shqipërinë dhe në Durrës në veçanti. Unë do të dija nga ju, një qytetar dursa, një person që punon sot në Durrës, ose një që është i pa punë në Durrës. Qarë ka ndodhur dërdashtia, aji është një gjë që aji e ka parë, e di, e ka shijuar. Është mirë apo keqë, aji e vlerësonot. Dhe që në dhe e dhja, në qëfë se këj qytetari dursak do mendoj për nesër, sepse aji kur të shkoj një kuti votimi,
do votoj i bazuar mbi të shkuar, po do shkoj, do votoj dhe për të votuar për të ardhmen e ti, për të ardhmen e fëmijëve ti. Pse mendon ju që në pun, për programin e punësimit duhet ju votoj ju? Okay. Atëherë, kuptohet që përballë qytetarit tani janë disa oferta. Oferta të partive të ndryshme politike. Dhe kuptohet që çdo qytetar ku shkon pragu të votimit, shkon për të zgjedhur atë parti politike e cila e besim dhe shpresë. Dhe kjo është gjëja më normale në çdo vend demokratik të botës. Kto që unë rreshtova, arritjet që ne kemi bërë për 8 vite, kuptohet që to nuk është thjesht që ne do të kërkojmë votën përpara qytetarëve dursë të gjithë qytetarëve për atë çfarë kemi bërë. Ne shkojmë dhe kërkojmë votën krenar para gjithë qytetarëve për atë çfarë do të bëjmë. Dhe kuptohet që gjitha çfarë ne kemi bërë shërbejnë thjesht si një hipotekë, garancie që ne e mbajmë premtimin. Kur unë thash që politika tona do të vazhdojnë të jenë të njëjta, pra do të ndihmojmë biznesin, e thash pikërisht sepse këto politika bën që ne të rrisim punësimin, këto politika bën që ndryshe nga gjithë vendet të fqinje që ne kemi, që kaluan në recension, dhe ne kemi tashmë shembullin e Greqisë dhe Italisë, nuk ndodhim në Shqipëri. Pavarësisht se ndoshta nuk patëm të njëjtën rritje ekonomike si vitit 2008-2009, por jemi akoma me trend pozitiv, dhe kjo është shumë mirë. Atëherë, pse them që ne do të punësojmë 250.000 dhe qytetarët duhet të besojnë? Sepse çfarë thamë bëm, por mbi të gjitha kemi dhe argumenta bindës, që do të thotë, kur unë them që do të shtohen investitorët, kjo është e faktuar. E tha e preka pak në fillim dhe thash që në moment që ne do të vazhdojmë me taksën 10% për biznesin e madh. Atëherë unë kuptoj që kjo është taksa më e ulët në gjithë Evropë. Nuk gjen në Europë taksën 10% për biznesin e madh të tatim fitimin flas. Dhe atëherë kuptohet që investitorët, siç ka treguar gjithë kjo Peru, janë të interesuar të vinë në Shqipëri. Ka akoma dhe këto gjithë që ne flasim, unë kam kontaktuar me bizneset të ndryshme që janë të interesuar të investojnë në Shqipëri pikërisht për mesaj të kësaj politike, sepse një investitor që do vitë investoj, që makineri do t'i fusi pa të vëshë, që tatim fitimin do t'a ketë 10%, mos arrem që punëtorët të thash 9-300.000 lek do t'i ketë pa tatim të ardhore, për punëtorët e ri nuk do të paguen për 3 vjetë. To janë politika letësuse që investitorin nga më të fuqishmit e sjenë Shqipëri. Sepse kjo nuk është thjesht se themi ne do të vi. Po këto janë ca element të rëgusë, që farë ndodhë me kraun tjetër. Të shqit të qartë jemi që Rama donë të kthehet të politika e tatim e taksës progresive, ose si që ka filluar të quaj se taksa e drejtë. Atëherë mund të më thotë njëri ekonomistin më të dopët, të qëfar do dhe qytetari që është marrë me biznes, ose që pretendon të merret biznes, si mundet një njëri të vi të investojnë në Shqipëri, në qofë se ti i thua që unë tatim fitimin do të akthej për sëri mbi 25%. Në qofë se... Në mirë të lëmë që është një ramës, sepse këtu do e në datat partijës socialiste jo, dhe unë do i pyës ata. Pa diskutim, por duhet bëjë krasimin, sepse thash që neve përbalë qytetarve dhe në moment që kemi një kundërshtar politik, do mendojmë pak të afrohet për programin. Do thatë pak për para që do më ju këtë një kontaktuar me investitorë të cilët duan të bëjnë këtë pjesë në investimin në Shqipëri. Këta e investitor të huaj apo shqiptar? Të huaj dhe ka dhe investitor që duan apo shqiptar që duan të rikthehe në Shqipëri për të hapur biznesin. Atëre, unë për ju thëmë... Faktet janë të shumë, numri i biznesve është me mira herë me lartë. Unë kam qënë me disa biznesmen shqiptar nga Durrës. Si kuptohet, më intereson Durrësi me qënë se unë po drejtoj këto debate dhe kam takuar njërës tjilë. Të cilët janë investitor të mëdhenjë në qytetën e Durrësit. Kanë investuar në shifrat të konsiderushme në biznesin e tyre. Dhe të thënë të drejtën, ata janë ndjerë mirë në këtë pikë. Thonë që tatim fitimi 10% për ne ka qenë shumë i mirë, sepse në të gjitha të ardhurat tona i kemi reinvestuar duke zbatuar bizneset tona. Dhe ma djem kanë thënë dhe këtë që nuk kanë qenë të qartë se nëse kjo taks progresive do jetë vetëm mbi të ardhurat personale, apo do jetë edhe do mbi rrogën e thënë në Shqipë, apo do jetë edhe mbi bizneset dhe me të gjitha. Për këtë ata s'ishin qartë se çfarë mendonte e Partia Socialiste. Dhe sigurisht që këtë e shikonin problematik këtë punën e, por ama donin për shumë, ata kërkonin që, dhe unë përja bëj pyetje, si të realizonin të, kërkonin që të kishin një lidhje sa më të qëndrushme ndërmjet ligjvëndësve,
ligjë zbatuesve dhe këtyre që janë operatorët ekonomik dhe qytetit tuaj. Ju si mendoni që mund të jetë një gjë që të garantohet, sepse ata thoshin një politikë e tillë, një bashkëbisedim i tillë i vazhdueshëm do jetë në të mirë të investimeve tona, le të themi që të mos shkojnë kot, po të shkojnë në ta drejtime që do jenë prioritare. Okej. E para më vjen mirë që të paktën dhe ju keni konstatuar që gjithë biznesi i madh në Durrës dhe i vogël është i kënaqur me politikat e qeverisë, sepse kjo është gjë e mirë, të paktën është e pranuar nga të gjithë. Në këtë pikë të 10% po. Sepse 10% që është një, i ka dhënë një impuls të madh të gjithë biznesit. Dhe unë kontaktoj shpesh me ta, se dikur përpara se të jem deputet, jam marrë dhe me biznes dhe normalisht kam takuar shpesh të gjithë biznesmenët e Durrësit, duke pasur privilegjin që kam qenë në Komisionin e Ekonomisë, shpesh herë dhe dhoma e tregtisë së Durrësit, së bashku ne kemi bërë takime, pse jo, dhe për të ndërhyrë në rastet e veçanta në ligjet që ne bëjmë. Të gjitha këto biznese që unë thash, një gjë e kanë sigurt, që do të vazhdojë e njëjta situata. Reformat tona do të vazhdojnë të jetë në njëjta. Mbajtja e taksës së shtesë 10% që do të vazhdojë. Të thash, gjithë elementë që unë përmenda janë elementë domethënës që e bëjnë çdo investitor të vi në Shqipëri. Kuptohet që këto investitor nuk do t'i mbarin krahun e punës apo të punësuarit nga jashtë. Ato do t'i gjenë pikërisht në tregun shqiptar. Detyra jon është që t'i ofrojmë kushtet, kuptohet, dhe t'i krijojmë lehtësira në kryerjen e biznesit tyre. Do të them diçka. Boll të kujtosh që në para vitit 2005, të gjithë biznesmenët të paktën që bënin dhe import apo binin lëndën e parë për të prodhuar në Shqipëri, po të dalit të pyesi kush do, dhe socialisti më i egër, ndikuar shkonte deri në 2 ditë një praktikë doganore. Sepse i kujtohet shumë mirë, në fillim ishte bënë një tranzit, shkonin në doganat prise. Tani të gjitha bizneset, flas për të Durrësit, mbarojnë brenda 2 orëve. Janë kohë e kursyer, janë para të kursyera. Mos harrojmë që dikur pagonin energji elektrike me miliona lek në muaj, tash këto janë para të kursyera. Heqja të VSH-s është impuls i madh. Mos harrojmë që këtu bëjmë fjalë për investime miliona euro, kur në qëse do flasim për 50 milion euro investim, vetëm 20% që i bie 10. Pra janë para të kursyra që e bëjnë investitorin të jetë i pranishëm. Unë do bëjnë një pyetje dhe me qënë se galuan një sektor më konkret, do me thënë, të takojmë, le të flasim për doganat dhe tatim, të cilët për operatorët e fuqishën në treg janë gjëra që janë konsistent, janë gjëra që janë të rëndësishme. Atere, unë në këto ditë në Durrës kam hasur këto probleme. Po ja u them juve, por pikim tja u rështoj. E para, është problemi i çdoganimeve që bëhen të grupazhe. Një person bën ka një grupazh, madhësh, i cili thot, ti çdoganoj të gjitha në Durrës duke i vënë një magazin. Pastaj, personat për katërs vinë i marrin të kjo magazin dhe e largohen gjithë që bëjnë. Dolim teknikisht shumë, okej. Okay. Pa problem, më pëlqen. Jo, po kjo është që e ngurcon të pikë. Dhe ata thonë që jo, ne nuk na lejojnë, duhet t'i çojmë mallat të zgjanojnë në ato vende, gjë që për transportin kushton shumë. Dhe kjo është e parë. E dyta është, domethënë bazuar po te kjo pikë. Thotë pikpamja e referencës, dhe kjo është ligjore. Domethënë nuk është më teknike. Duke qenë se ligji shqiptar, kodi doganor shqiptar, ka disa pika se si mund të vërtetohet çmimi i mallit, në doganat shqiptare praktikisht ushtrohet vetëm një, ai që është referent. Ja, s'është vërtet. Mirë, dakor, ju më thoni, nuk është fare vërtet dhe do ta faktoj. Dakor, dakor, vetëm në ato raste të mallrave që nuk kanë origjinë preferenciale dhe bëhet fjalë për ato malla si zakonisht vijnë nga vende të lindjes si Kina dhe Turqia. Të gjitha rastet e tjera të vendeve të perëndimit, nëse disponojnë dokumentat që janë ato origjinale, një kontrat malli, Swifti bankar, dhe gjitha kalin të gjitha pa referencë dhe nuk gjenë. Me gjitha të, edhe kjo se që ti dajë, dhe më falesh, dhe më falesh, të gjitha këto, por, të gjitha këto, por kemi dhe një premtim të kryeministit të bërë që këte e tutje referencët të tije. Ndofta ka pasur rastet të veçante të subjektet ndryshme të cilë nuk faktoshin realisht vlerën e transaktuar të mallit, që do të thot vlerë realisht e paguar për një mall, se ke vlera realisht e paguar e një malli, është vlera faturës, është vlera transportit, të gjitha shpenzimet të tjera bashkë njitur. Dhe këto rase shpesh herë, në qose
nuk shkojnë aty ku quhet ajo vlerë doganore, shpesh mund të ketë dyrë, por këto janë raste që mund kapin një shifër, jam i sigurt, jo më shumë se 5%. Flas për vendet e perëndimit. Kurse të gjitha rastet e tjera nuk ekzistojnë. Thjesht i sigurt për këtë se këtë fushë njoh. Për sa i përket. Unë pse njoh, pse njoh okay. Një Evropë. Dhe kuptohet që ka një dyshim të madh cilësor me Dogan. Nuk them se kemi hequr të gjitha problemet. Kan akoma probleme këtu qyteti. Është vërtet që në nenin 12-3 të kodit doganor thotë shprehimisht ndofta edhe kjo duhet ta menduar sepse që duhet patjetër të bëhet zhoganimi atje ku je regjistruar me NIT, por kuptohet kur bën kërkesa pranë detyrisë të përgjithshme doganë edhe kjo pikë eliminohet, detyrë përgjithshme një urdhëres të lejon të zhoganosh. Megjithatë nuk është ky element i këtij takimi. Të kthehemi përsëri te biznesi. Atëherë nëse do të rrim te biznesi, mos harrojmë që bërja të gjitha këto lehtësira dhe bërja mbi të gjitha e 10% e taksës qes, çfarë ka bërë? Në para vitit 2005 nuk gjehet dot një biznes të madh që mos kishte dy bilance. Tani më nuk ka më asnjë që mban dy bilance. Tash janë gjithë me një bilanc, edhe bilet shpeshherë kur i kërkon pronari të firmës shko ke ekonomisa thotë se ta printon direkt. Dhe kjo është vërtet dhe nuk ka arritur më. Mos harrojmë që kemi bërë që numri i punësuarëve 30% të jetë i formalizuar më tepër dhe mbi të gjitha ne tani më kemi biznese të mëdha. Kemi probleme të evazionit, po kemi. Nuk kemi thënë që kemi zhdukur evazionin fiskal sepse kemi probleme. Mund të arrijmë. Sepse të jem realist, por ama që ka një ndryshim cilësor. Shikon, e thotë dhe socialisti me egrë, po ta them. Ju keni arritur një gjë që është e pamohshme. Do më keni arritur që të iqë një strecet e dy bilatës e biznesë, dhe kjo është gjema. Do më në unë vërtet këtë mendoj që një arritur. Më thonë të një, më parë, sa e që vinë të një malë në doganë, pronarët vinin pa tjetër, se duhet kontaktoni me doganjerët e dikushën para vitë 2005. Ti pysë gjithë pronarët e malë, nuk paraqitet më njëri në doganë. Bol dhe një përkur, një agjensi dhe tani shkon malja dhe. Pra, ka një diferencë të malet. Tha, shkurtimi i kohës për një biznes. Në gjithë se një biznesit të të shkurtosh kohën nga 2 ditë në 2 orë, është gjë e malet, se të gjitha këto janë para. Bol të mendosh sa paguan për mjetët që e manë dispozicion, një trarë ose 4 orë dhe kuptohet. Me gjithate, që mos dalim, ne kemi projektet ma. Mos harrojmë që kemi disa projektet ma, si që është kaskada e lumit dhe vol, apo gazetës e tapë. Kuptohet që edhe këto, nuk do të tjenë, nuk do të bëm pa njerëz në punë, do të marrin me mira njerëz në punë. Mos harrojmë kemi në Durrës dhe fakti është në Durrës. Ne kemi në dorë ne, por do të tapim jo. Tash e tapim, shpresojmë që do të marrim. Tash për sa i përket Durrësit. Dalim Durrës, un kam qejf që përveç politikës mande trike qyteti im. Po. Se funda e fare atë përfaqësoj edhe e duhet Durrësin. Atëre kemi probleme në Durrës, kemi. Kemi akoma ndofta biznese të vogla që janë pa licencë dhe ndofta konkurrojnë në mënyrë pa drejtë edhe atë biznes që paguan. Por ama mos harrojmë që numri i bizneseve është rritur. Mos harrojmë që vetëm për nga rruga e Kombit janë mira vende që janë hapur në Durrës, sepse për 3 muaj të verës, të paktën të gjithë të rit, paktën student për bullën e verës punson, të gjithë janë para për të ardhurat, janë për familjet e tyre. Mos harrojmë që numri i bizneseve është shtuar, sepse shërbimet në vende turistike rritet. Por kuptohet që kemi akoma për të bërë, sepse që ndoshta kjo është një pikë tjetër të karrimit të turizmit, por për sa i përket numrit punësorëve, kemi do të vërtet do të bëj një pyetje kur të turizmi, po jemi akoma këtu te ekonomia. Okej. Okay. Pra tek ekonomia kemi një numri i bizneseve është rritur. Tash dhe më po. Në praktikat e shpeshta sot doganore dhe është e përgjithshme për gjithë, dhe unë do të pyes a ka ndonjë mundësi përmirësimi? Kjo është pyetja ime. Është që ne të gjithë paguajmë TVSH-n në doganë. Atë që quhet tatim i vlerës shtuar. Domethënë i paguajmë tatimin e vlerës shtuar pa u shtuar vlerë akoma. Dhe ç'bëhet? Pa e shitur këtë mall akoma, mund vjen mall tjetër. Më duhet të paguaj prapë TVSH-n për këtë një vjet. A mund të rregullohet të paktën që ky për mallin e dytë të mbahet me TVSH-n e tjetër ose të gjetë një mënyrë se si kjo. Të mos të rëndoj ka shumë biznes, se ka biznes gjë rëndon shumë. Jo, këto të ardhurat të vëshës kuptohet, për mërësi se jo pagunin, kuptohet jo pasiron në bilancet e tuaj të gjitha firmave. Dhe kuptohet në fund të vitit, bëhet dhe rekordimi të mësërës së rimbursueshme apo jo. Kjo është një problem teknik, që normalisht të kushtoj kanë të gjithë vendet e botës dhe nuk është se hynde një mal diku pa paguar të vëshën. Të vëshëja është një element që paguat në doganë,
e ka pasur dhe Partia Socialiste përpara se të. Jo, po gjithë botën nuk paguhet ndonga. Jo, po të vërtetë është një element që ti do e paguash në fund. Kuptohet që në fund të vitit ne kemi një sistem tjetër që bën diferencat, o të rimbursohet ose do të paguhet. Që është akoma topik. Ashtu bëhet. Realisht ashtu bëhet. Se normalisht të gjithë biznesët po ti pyesësh në fund bëjnë. Është tjetër gjë, pastaj e marr rimbursimin kohë apo jo? Kjo është të gjë, sepse don një fazë kontrolli tjetër, një element teknik. Si mirë në parë, po, po ju them për këtë që se merr një. Dakor. E marrin, ndofta kuptohet procedura teknike, ndofta i vonojnë, por nuk ka ngelur një njerëz që nuk ju është njoftur të VSH-ja. Njoftur po, marr jo. Tash, e marrin me gjithë, okay. Dhe ç'person ky ta rregullon? Do ta rregullojmë. Kjo është një element ndofta që duhet parë që të jemi më konkret dhe më të shpejt në shërbimin ndaj biznesit. Domë, ju e keni bazuar politikën tuaj dhe themi të punësimit mbi dhënien e oksigjenit, furnizimin e oksigjenit të biznesit. Exact. Që të rritet biznesit, domethënë sepse mendoj që raporti të punësuarve në shtet, me të punësuarve në biznes si raport që është i pa llogaritshëm. Do ta favor, po. Do ta jap edhe këtë argument. Çfarë ka ndodhur? Në vitin 2005 të gjithë shqiptarëve. Kjo është pyetja ime, domethënë pse po e bëni kështu? Në vitin 2005 të turë qoftë të kujtohet, ne premtuam një qeveri të vogël. Po. Pak a shumë, po them, ishte një numër rreth 125.000 persona punonin në administratë qytetërore. Të gjithë ato persona që punonin në administratë qytetërore kuptohet që pagat i merrnin nga taksa paguese të shqiptar. Dhe atëherë ne premtuam një qeveri të vogël dhe normalisht aktualisht pas 8 viteve e kemi numrin 85.000, afërsisht 86.000, por nuk e mbajmën eksakt, por kemi një ulje të madhe të numrit punonjës. Pse e bëm këtë? Se normalisht e pam që kishim një administratë fryrë që normalisht ushqej mbi taksat e qytetarëve shqiptar. Kjo është një reformë e mirë, sepse normalisht çfarë bën? Këto para që kursyen, çfarë i çuam? I çuam rritje pagash, rritje pensionesh, investime rrugë, shkolla, sepse kuptohet që eliminuam dhe shumë evazionin fiskal. Mos harrojmë që pavarësisht se ne ulëm tatim fitimin 2.5 herë, pavarësisht se shumë taksa doganore, taksa, jo detyrimet të vëshëm, taksa doganore, që në sajtë të marveshe së OBT-s, Organizatës Botërore të Tregtisë, neve kishim në nënshkruar që në kodë socializë, për i të vërtetë, dhe me fazat ndryshme e zbatuam, pra të ashtë shumica e malarve në dogan, kur ka në regjinë preferenciale, bravo, pas kë informacion të shkëqyër, jam e taksë zero. Pa. Me gjithë të ullje të taksëve, ne përsëri arritëm të vjelim me 10 herë më shumë të ardhura se pushtarët socialistë. Pyetja është, ku shkonin më parë këto lekë? Shkonin gjithë në xhepat e qeveritarëve socialistë. Ndryshoi, pra ne ulëm taksat dhe u rritën të ardhurat. Kushdo që don ta kuptoj, që don ta mendoj, është e kuptueshme. Pra është bërë gjë e madhe. Tani pikërisht për sa i përket problemeve, kemi akoma probleme për zgjidhur. Thash, ndoshta mund të shërbejmë më mirë qytetarit për sa i përket TVSH-s. Për shpejtësinë e dhënies. Kemi ndoshta probleme në dogan atë që thatë ju duhet të rregulluar se normalisht për pak mallë është absurdi ti thosh një njeriu që shko zhogano 30 km më larg ku mund ta kryej detyrimin doganor. Kjo duhet të parë, por ka edhe diçka tjetër, që kodi doganor që të ndryshohet, që ta mendohet, me sa më kujtohet është pikërisht në 12.3 e kodit doganor, don 2/3 të votave, don 84 se është kod para se të ndryhim. Atëre unë mendoj, dhe këtë nuk e mendoj, po e kam të faktuar, dhe këtë po të dëshë mund t'ja them, që sa herë vjen puna për të votuar në një ligj ku përfiton biznesi, parlamenti bëjtë gjithë i bashkë. Do me thëmë një them që sa herë është votuar për bankat, kanë qëtë gjithë bashkë. Nuk kanë ndodhë në një që të votuar për bankat dhe pjesë mos të votuar, si duke të lobimi bankjerëve është fuqishëm. Po kështu kanë ndodhë për biznese dhe të veçanta qoftë. Unë di një herë një leje minerale është ka përgu me 104 vota nga 104 prezent, bile kanë qenë 103 prezent për një biznes tjilë. Po së është e rëndësi? E rëndësishme është që... Mësim, por ama ka diçka tjetë. Thatë që kemi qenë dhe akord, për normalisht është pjesërisht e vërtet. Atëra po të kujtoj që të gjitha ligjet që ne kemi bërë për faljet e borgjeve, apo të tyrimi që mund të kemë biznesi, e në përdinuar një loj amnistie që i kime për këtë, më sarrem që Partia Socialiste ka votuar gjithmonë kundër. Se ka dashtë të bëja jo. Gjithmonë kundër. Se ka dashtë të bëja. Por normalisht atërë nuk përthu që kemi qenë dakord, se ka qenë vetëm një palj e cila ka qenë në ndim biznesit. Unë e kuptoj opozitën, se ndofta si që ishe edhe rasi funit që në kërkuan faljet e borgjeve, të regjistrit këtij të ujit për shumë kategori, dhe ajo votoi kundër, sepse e quajti me shprehjen
më tare karamele elektorale, por normalisht nuk mund të di si mund ta quash karamele elektorale ku kjo i shërben të gjithë biznesmenëve, edhe atyre që janë të majt, edhe atyre që janë djatë, sepse bizneset ne nuk i kemi ndara me thikë. Gjithë kanë përfituar. Dhe pyetja është, çfarë i thonë këto biznesit, kur i thonë që ne nuk pranuam që t'ju falim borxhet? Që do falim ne kur vim? Po jo, të shohim se ne kemi të sigurt që do vazhdojmë mandatin e tretë dhe të jeni të sigurt që do ta bëjmë përsëri këtë akt normativ apo do ta bëjmë ligj në shtator. Le të kalojmë tash zonjicën në një pikë të dytë. Kjo është po aq e lidhur dhe po njësoj e lidhur me punësimin. Le të kalojmë tek turizmi. Për mua Durrësi është një qytet që e mbaj mend që kam ardhur me fëmijë vogël fare, domthonë notin unë kam mësuar në të det në Durrësi. Dhe sot për të parë det do më duhet të shkoj me makinë nga Tirana deri në Vlorë, sepse detin këtu në Durrës nuk e shoh dot më. Çfarë bëhet me turizmin në Durrës zonjë? Normalisht, edhe turizmi është një nga temat që është pëlqyeshme kur diskutohet në Durrës. Se të flasësh për Durrësin, përveç vlerave të veta si një qytet 3000 vjeçar, kuptohet që një pikë shumë të fortë, mos harrojmë që është qyteti më turistik për sa i përket numrit të turistave që vinë në Shqipëri. Por para se të dalë tek problemi teknik çfarë bëhet në Durrës, ndoshta të bëj një panoramë të shkurtër çfarë është bërë për turizmin në këto 8 vite. Në vitin 2005-2009, po themi që kemi pasur të gjithë pranojnë një rritje sasiore të numrit të vizitorve apo të turistave që kanë në Shqipëri. Them sasiore. Kurse përsa i përket vitit, pas vitit 2009 dhe 2012, mos harrojm që përveç rritjes sasiore, kemi pasur edhe rritje cilësore të turizmit. Mos harrojm që të gjitha programet që ne bëm, dhe normalisht rrugët që i ka qenë prioriteti ynë, që bën rruga kombit apo të gjithë rrugët hyrëse në për zonat turistike, bën që numri turistëve të rritë. Mos harrojmë që premtimi që bëri kryeministri që të gjitha zonat që kanë bregdet apo kanë turizëm do të jenë të shtruar dhe ky tani është një fakt. Kjo bëri që përveç plazheve që ne kishim tradicional që kanë qenë Durrësi, Vlora, Pak dhe Saranda, mos harrojmë që tani janë shtruar plazhe të reja, shumë po i përmend me emra në Borsh apo ku ta diu në gjithë zonën e jugut. Apo kemi edhe Velipojën, plazhin e Ishmit, të Golemit dhe kudo në Durrës. Kjo është një fakt tani. Plazhi Gjinarit. Jam fakte të papranueshme që kjo politik, hapja e akseve rrugore në të gjithë Shqipërinë bëri që të kemi sa më shumë plazhe, pse jo dhe mundësi zgjedhje për gjithë turistët kur vinë. Kuptohet që rruga e Bregut e Vlorës, kuptohet që Sarandës i dha një bum dhe të gjithë në Sarandë pranojnë që kjo bëri jo vetëm që të rritet numri turistëve, por tani pavarësisht ndërtimeve që mund të jenë dhe pa kriter, por ama atje ka pasur një bum edhe të ndërtimit, ka pasur një bum të punësimit si në Saran, Vlorë, pse jo dhe në Durrës dhe Bregdeti i Durrësit. Për këdo që vjen tani më pothuajse nuk njihet se ka ndryshuar i tëri nga numri i madh i ndërtimit që ka bërë dhe hoteleve. Kjo është bërë thjesht nga kjo lloj politike. Kuptohet, unë do t'jap edhe me shifër, ne kemi pasur në vitin 2005 zyrtari 751.000 turist. Një shifër e vogël, dhe tani më ne kemi në fund, në vitin 2012, kishim 3.4 dhe tani dhe të shkoj në 4.7. është një numër i konsiderueshëm, këto nuk është se i them unë, mund t'i vërtetoj kushdo, dhe socialistë bollë që të hynë në qajdin e policisë shtetërore, janë të njësruar. Pra, përsa i përket, kësaj pike të gjithë jemi të ndërgjegjë që jemi koshqent që janë bërë goxha hapër për fare. Kemi për të bërë, absolutisht që kemi shumë për të bërë. Të ndalim e pak të këdursi. Normalisht në vitin 2005 në Durrës, duke filluar nga shkëmbi Kavajës dhe këtej, kishim munges po thuese totale të ujtë pishëm. Mos harrojmë që në zonën e shkëmbit Kavajës, ku ka një numër të mjaftë konsiderueshëm, deri poshtë, zona e shkëmbit Kavajës tani merr 24 orë ujë të pishëm. Të gjitha zonat e plazhit të vjetër, mbrapa, mund shkoni të pyesni, janë të gjitha me 24 orë ujë të pishëm. Pa llogaritur edhe pothuajse të gjithë vijën bregdetare që nuk mungon më ujë pishëm. Pa llogaritur energjinë që nuk po e çu problem zgjidhur me kohë. Mos harrojmë që kemi pasur probleme edhe me rrugët dhe tani më Unazës po bëjnë dhe Unazën e plazhit nga Plepa një investim në rreth 24 milionë euro, e cila do të bëjë që aksi i jugut
mos ketë më pengesa, po tjetë e tërë autostradë dhe në Vlorë. Mos harrojmë gjithashtu që kemi pasu një problem të madhë, real, problemi më ure atë zeza. Me të drejt ju thatë që keni ko që zvini dhe unë e më sigur që ju nuk keni ardhë në Durrës për shkak të ure atë zeza, sepse normalisht edhe unë nuk kam djerë fare mirë si qytetarit Durrësit, kur shikoja të gjendje dhe kur shikoja të gjitha ankesat e turistet. Pa mërësi se mbi të gjitha ne kemi pasur turizm të të thuja nacional. Më të e për të ardhur nga Kosova dhe Maqedonia, kjo ka qenë pjesa dërmuese, nuk kemi pretenduar që në vitet e para kemi pasur turizm. Kuptohet që tani kemi edhe turista që vinë nga perëndimi, si do mos nga Gjermania, janë numër i konsiderushëm dhe do të vazhdojmë. Përse për këtë Durrësit? Tani ne sa përfunduam dhe inauguruam implantin në Ure Zeza. Unë këto ditë nuk e di, do të marrë ndofta dhe lidhjet sekondare, dhe unë nuk e di ndofta për këtë verë, por shumë shpet i gjithë gjiri i Durrësit do tjetë një gjirë i cili do t'i kthehen të gjithë dursakët e vjetër plajit, do t'i kthehen dhe tiranësit, si që jeni ju, të vini të bëni plajsh në Durrës, se është një plajsh shumë i mirë, pa logaritë dhe qëfar ofron tjetër përse e përket gastronomisë apo ofertave të tjera. Sepse implanti 12 milion euro që një premtim që ne mbajtëm, nuk në premtuan ko e premtuan para 2 vjetër, sot është realitet, ne inauguruam, qytetarët e Durrësit e kam parë, një pjesë e mirë e që rëtinave kanë filluar të pastrojnë, mësë arrojmë që aty nga filtrimi 95% e ujit që del dhe përdore dhe përbujësin, pra është një investim shumë i mirë, dhe fillon nga poshtë. Masë këmë të kavajës, pra e gjithë gjiri i Durrësit, nga kavaja do tjetë i pasër. Unë kam një mikun tim që rëndon në Paris, për Shqiptar, për përndon atje, ka i kënë 187, dhe vjen do 3 javë në diku aty këtë shkëm në Kavajl, ka një shpi, vjen çdo 3 javë i 5 ditë dhe këtër prapë prapë. Dhe të thëmë dhe një gjë tjetër, është e vërtet që cilësia në Durrës është rritur disi në plajë në Golemi. Shpresoj që të rritë dhe koma. Po, për shtifat që thatë ju, ne kemi një shqiptari cili është sot në kuzhinirë më të mirë të botës, dhe në Recepi, shqiptar që jeton në Danimark, jatë ati vjen të prendë në Durrës. Për të bërë plashku. Onë është danesë. Onë është shqiptarë, po është gjithë të ndërë nëma. Jo, ke plashë Durrës një plashë për mirë. Dhe thashë, ndofta pasit mërem dhe këte, dhe mos harrojmë që kemë dhe problemet të tjera, përse. Por, mos harrojmë që përsa i përket turizmin Durrës, nuk është se thjesht varat nga politikat e qeverisë. Do të pranojmë që këtu kemi dhe problemet, sepse normalisht plashë, e tjera administrohet nga bashkia. Si mirë do t'ishe që t'kishim akoma një pasërti më të madhe, t'kishim gjelbri më shumë, mos i zenim të gjitha apsirat me palate shumë kache, shpesher dhe pale, duke parë dhe ndërtime në rërë. Mos arrim që kemi një plajsh akoma që kryetarët të bashkisë së Durrësit, në këto 12 vjetë nuk kam parë të arsyshme të bëj një banjo publike, dhe shetmeshme të menosh që me kilometrat të tërë, një turist kur vjen nuk gjendot një banjë publike. E turpshme është, për duhet të thënë. Dhe eftoj... Dhe dhe. Pra, dhe menduar këshu, se s'ka dhe... Preka dy element, ndofta... Jo etik, ndofta, por... Janë probleme që egzistojnë. Dhe pra ndaj, unë them që ndofta... Ne kemi të reguar dhe erë tjetër. Ne nuk nga mungo vullneti për të bashkunuar me pushtetin... Mos harrojmë që Durrësi, përveç hyrjeve kryesore që ka bërë qeveria, duke vërë hyrjet Durrësit, hyrjet Knetës, Porto Romanës, që kemi edhe plajin, mos harrojmë të gjitha, nuk është bërë asgjë. Ka premtuar në vitin 2011 gjithë dursakët e më mbën një rrugë kryetari bashkisë për para zgjedhjeve elektorale, një muaj gjysë, dy muaj, që do të bote rrugën anashportit që e qënë dursakët, apo që do të bëtë një lehtësim të madh të trafikut, se normalisht kemi probleme trafikut. Mos harrojmë ndoftë jemi vetëm qytet, që kemi mbi 210.000 banor, dhe kemi vetëm dy semafor, një në Durrës dhe një në plajsh. Trafiku në verë bëtë një problem serios, dhe normalisht, pse jo, bënë që njerëzit i largohën Durrësit dhe të kërkojnë qytetet tjera, si që është Dorë, në të vëdhë dhe Saranda. Dhe ndofta bashkëpunimi në këtë pikë mund tjetë akoma me mandë, sepse kryetari bashkisë mund tjetë akoma me bashkëpunimës. Parë ju për mëndët... Mos arrim që nga turizmi, do t'jap dhe një shifër tjetër që më para 2005-2007 nga zërat kryesorë, përsa i përket të ardhërë të shtetit, kanë qenë ermitancat. Pas vitit 2007 janë të ardhërat nga turizmi
që janë më shumë dhe janë shtuar. Dhe kjo është një fakt i pamohushëm, sepse turizmi ka pasur një bot. Bëj një pyetje tjetër. Ju thatë folk pak përpara për rrugën e Komit. Po. Rruga e Komit quhet Durrës Kukës Morinë, nëse nuk e kam gabim. Ajo quhet. Domethënë, po pjesën Durrës deri gati afër Laçit nuk e shoh ti e bërë. Po e vërtet është, ka pasur, nuk di të t'jap një përgjigje të sakt, por me sa di ajo ka ngelur në procesin e ndërimit dhe ndofta do të jetë një nga gjërat më të shpejta që duhet bëjmë, sepse kemi bërë pjesën më të madhe dhe për aq pak kilometra, kemi çarë male dhe kemi bërë atë mos një më dhe është për pak kilometra besoj që do të jetë një problem në zgjidhje. Por me që i përmend rrugën e Këmbit, Komi duhet të cilëzojë më shpejt në sektorin e Kosovës. Në Kosovë që janë shumë pa diskutim. Maqedonia që janë shumë. Megjithatë prap goxha shpejtësh, mos harrojmë që nga Kuksi deri tani vjet për 2 minuta. Sigurisht që po. Mbaj mend që më parë spedicionerët dhe transportuesit më thonin që të shkojmë deri në Prishtinë duan 12 orë. Është një shkurtim distance pa llogaritur amortizimin e gjithë mjeteve që kalonin nëpër rrugë pa fund të pastër. Ne shkuam për më pak se 3 orë. Me fjalë në Prishtinë, ëh? Po, po, në Prishtinë. Unë fola për Kuksin për dorë. Nga Tirana në Prishtinë. Me fjalë një nga Prishtinë në Prishtinë kanë shkuar në më pak se 3 orë. Një kohë relativisht shkurt, ndoshta ecën dhe shpejt. Ose ke 4 herë kave. Okej. Dhe normalisht duhet të llogarisëm diçka që numri i punësuarve pas në turizëm janë rreth 52.000 të punësuar më shumë në turizëm. Dhe kjo është një shifër relativisht. Punësuar në turizëm, çfarë kupton? Të gjithë që pjesën turistike, pra bizneset që merren me turizmin, duke filluar nga hotelierit, restorantet, pse jo, dhe rrugët që janë bërë, se dhe ato për sa i përket akseve të gjitha, pa të gjithë shërbimet e turizmit, këtë nuk kuptoj. Po bujqësi. Kjo është tjetër gjë. Atëherë, në bujqësi mos harrojmë vetëm diçka. Me që jemi në Durrës, do të ndalim pak te qarku i Durrësit. Ne kemi bërë një rrugë nga autostrada, besoj që ke qenë, që kalon Maminas, Manz dhe derke Gjilir Lalgjit. Po. Një autostrad, një rrug, një superstrad, normalisht shumë e mirë dhe ka shkurtuar gojja kohën. Mos harrojmë që, po t'jap disa shifra që farë ka bërë popullsinë. Unë kam qenë shpesh në këto zonë dhe të gjithë banorat e zonë më të në diçka. Të gjitha prodhimet tona bujësore, shiten. Nuk ngel më asë një prodhim bujësor pa shiten. Kjo është një arritë e popullsinë, se kam bërë që të gjithë banorët e asaj zone t'i kthehen bujqësisë, sepse kanë të prodhimin të sigurt. Mos harrojmë që të nxirrte prodhimin në rrugë, në të bitën në qytetet kryesore Durrës dhe Tiranë, aty i duhet më parë 2 orë ose 3 orë. Tani më, për çere kore 20 minuta ose gjysore, ai ka dalë në rrugë kryesore dhe është në qytet. Kjo është një ndihmë shumë e madhe dhe kjo e bën se koha është ajo që e pengon një produkt që të shitet. E bjen apo jo? Pra, të gjithë mos harrojmë të diçka tjetër, të gjithë tokat bujqësore. Anash rrugës. Dikur e kam pas vlerën e tokës afër 5 dollar. Tani të gjithë vlerat janë të ndoftë me disa herë më lart vlerat e tokës. Pra kjo ka bërë, mos harrojmë që i gjithë turizmi atje, të gjithë prodhimet bujqësore jo vetëm shiten pranë këtij turizmi të zonës Ishmit, por mbi të gjitha ka hapur të vende të reja pune. Të gjithë banorët e asaj zone, se unë jam i sigurt që të gjithë njerëzit që shërbejnë në turizëm, në restorantet e asaj zone apo hotelet, nuk vinë nga Durrës nga Tirana. Janë pikërisht banorët e zonës që janë të punësuar. Nuk gjen të papunësuar në këto zona. Po të shkonin të pyesni, të gjithë janë punësuar, dikush në bujqësi, dikush në shërbime. Dhe ky është zhvillim. Këtë e solli rruga. Po mos ishte rruga, kuptohet që nuk do kishte asgjë nga kjo. Po, po kjo është ajo që keni bërë. Çfarë do bëni? Atëherë ne do të vazhdojmë përpara. Që do të thotë, ne tani më kaluam ato faza që thamë, fazat e para dhe tani flasim në këto 4 vite të ardhme, flasim për një Shqipëri të zhvilluar. Flasim për një Shqipëri të zhvilluar, sepse kemi besim që të gjithë politikat tona do të çojnë në rritjen e cilësisë së jetës qytetarëve. Tani më nuk bëhet më fjalë për elementet bazik. Dhe thashë ne votën e qytetarëve nuk do ta kërkojmë për ato 8 vite. Do ta kërkojmë për ato çfarë do të bëjmë, sepse atë për ato na kanë votuar shqiptarët dhe thjesht kanë treguar që ne mbajmë premtimin. Në të ardhmen, po them për qytetin e Durrësit, që ose për qarkun e Durrësit. Mos harrojmë që Durrësi tash ka probleme të mëdha për trafikun dhe ne me anë të projekteve që do të paraqisim pranë pushtetit lokal ose fondit shqiptar zhvillimi, do të bëjmë unazën e madhe të qytetit, sepse është e papranueshme një qytet si Durrësi është akoma pa unazë.
Shpeshherë e ka premtuar kryetari i bashkisë në këto 6 vite, por nuk ka filluar, tash nuk ka bërë dot asnjë kilometër rrugë që do të lehtësonte trafikun dhe jo më të mendoj për të bërë. Sepse nuk dua të ndalem që mos merrem me dagu, po vazhdoj me kështu se mos më thoni më që s'kam kundërshtar politik, më mirë po vazhdoj me atë çfarë ne do bëjmë. Bëjun një pyetje tjetër. Domthonë, un kam qenë shpesh, besoj edhe ju, në Itali, pasi është bërë një vend i kapshëm, i afërt, do nuk është më Italia që ishte ëndra para shumë viteve. Dhe kam parë që Italia nëpër ca vende të veçanta ka një turizëm që quhet arkeologjik, që pa çka se s'ka det, pa çka se s'ka rër, prapë aty njerëzit shkojnë se shohin arkeologjinë. Durrësia ka këtë avantazh të madh. Do ju folët për një qytet shumë të vjetër siç është Durrësi dhe s'ka nevojë ta thoni ju se e njohim gjithë. Për këtë pikë keni menduar një? Atëherë tani shumë e saktë. Atëherë përsa i përket turizmit që themi përsëri. Turizmi arkeologjik është ndoshta një nga pikat që neve duhet vazhdim të jetë përpara dhe atë arkeologjikun në New York, si dhe atë që kemi përsa i përket amfiteatrit dhe gjithë elementet. Por mos harrojmë edhe një diçka tjetër. Pavarësisht vullnetit kryetarit të bashkisë, kjo rrugë punonë këtë studio juaj që është në Kodërvil, kemi një rrugë që është e turshën themi që është një qytet si Durrësi, ë? Dhe aq më tepër një rrugë që e njohin gjithë qytetarët e Durrësit. Ne premtojmë në të ardhmen që në bazë projekteve, shpresojmë do kemi dhe bashkëpunim bashkisë për sa i përket projekteve, ne do të financojmë të gjitha këto rrugë pa prestim. Nuk do të ngjeli asnjë rrugë nga rrugët kryesore, siç kemi treguar deri tani që kemi bërë të gjitha ne me 0-0 investim bashkisë, do t'i bëjmë edhe këto. Atëherë, unë këtu do të bëj një pyetje. Do dal pak nga tema ditës që kam, po ndiqja këto ditë, ju thash që jam interesuar për Durrësin, meqense po vi po merrem këtu me këtë pjesë. Po ndiqja këto ditë dhe fushatën tuaj elektorale. Dhe në një vend ju thatë që rrugët do t'i bëjmë ne dhe do t'ja marrim bashkisë. Mund ta kuptoj dot? Jo, nuk thash do ja marrim bashkisë. Se kam thënë kur, më jepni me tjetër, atëherë jo ta, atëherë do ta them. Atëherë që të shpjegojmë pak që edhe qytetarët e Durrësit shpresojnë që të ndjekim në vëmendje dhe të kuptojnë se çfarë dua të them. Atëherë të gjithë jemi dëshmitar që rrugët nëpër të gjitha komunat tona janë të shtruar. Kushdo që kanë qenë komuna, kemi rrugë të shtruar dhe është alarmante situata në qytet. Sepse normalisht kjo ka qenë detyrë kryetarit të bashkisë. Ju e dini shumë mirë që në bazë konventave bazë të decentralizimit të pushtetit, pushtetet janë ndara dhe qeveria ka për detyrë të bëjë akset kryesore dhe brenda qytetit është detyrë e kryetarit të bashkisë. Me anë të fondeve që të krijojë nga tatim pagosit, nga grantet e qeverisë apo nga financimi. Atëherë, po të them, kur kemi ardhur në vitin në këtë dalë një pyetje që kanë kënaqësi të përgjigjem. Atëherë për sa i përket granteve, në vitin në këto 4 vitet e para 2005-2009 mund të verifikoj kushdo në grante të pakushtëzuara, them të pakushtëzuara, pra grante që janë grante që i përdor kryetari i bashkisë, kuptohet i ndan me anë të Këshillit bashkiak ku të doj. Dhe i kemi pasur 8 herë më të larta në 4 vitet tona se 8 vitet e Bashkisë Socialiste. Dhe po të bëj një shifër mesatare, mund ta verifikoj kushdo. Afërsisht po them rreth 400 milion lekë të reja ose 4 milion dollar që ne i sjellim Bashkisë së Durrësit çdo vit. Mund ta verifikoj këtë. Është një shifër e paraafërt, një herë ka qenë 4.2, një herë është 3.9, po rreth 4 milion dollar mesatare në 6 vite, pra që bën afërsisht 24. Tash pyetja është, këto grante kur ne i sillnim për pushtetin lokal, ka pasur një qëllim, që këto të kthehen në shërbime, në rrugë, në shkolla, në shërbime për qytetarët. Çfarë ka ndodhur realisht? Këto para i kanë shkuar vetëm për paga për administratën e bashkisë, sepse ka qenë e pas zonja të mbledhë të ardhur për të nxjerr shpenzimet e veta dhe ka prekur pikërisht këto grante të pakushtëzuara. Sepse me 24 milion dollar nuk do kishte ngelur asnjë nga këto rrugë që un thash pa ushtruar. Mas harrojmë që kemi pasur edhe financime të drejtë për drejta nga qeveria, që i kemi bërë ne, si çishë ku erdhëm në 2007 e bëm ne atë hyrjen, 2005-ën hyrjen e Durrësit, se kishte ngelur e pashtruar, gjithkusht me vend, u nazëm kur futet për të shkuar në Porto Romane, rrugën e Porto Romanës, hyrjen e rrugës së Knetës, rrugën e Shkozetit, janë të gjitha të bëra me financime të qeverisë. Pra nuk i kemi marrë asnjë lek bashkisë. Pra i japim këto lek pikërisht për çfarë ka ndodhur? Kemi pasur një administratë bashkisë që mund ta verifikoni, ka qenë rreth 700 tashish 1000
afërsisht, pra janë 300 të shtuar, ku vetëm pastrim gjelbrimi ka një shifër rreth 500 afërsisht, mesatarisht. Pra, çfarë është bërë? Nuk kanë shkuar aty ku duhet. Atëherë pyetja juaj me të drejtë mund të jetë çfarë do të bëni? Si do ta ndryshoni? Ne kemi pam, kë ndryshimi aty. Atëherë, ne do të themi që të gjitha këto raste do të zgjidhim ndryshe, sepse ne nuk mund ta lejmë qytetin në varësi të tekave të kryetarit Dago. Don apo s'don ta shtrojë një rrugë, don apo s'don të shërbejë qytetarëve. Ne nuk po themi që do të heqim të drejtën e dhënies lejeve të ndërtimin të përru, sepse atë ka kryetari bashkisë, sepse ne nuk mund bëjmë një ndryshim ligjor i cili don 3/5, por ama mund të ndryjmë me projekte, dhe kanë qëri me fondet shqiptar zhvillimit, apo me fondet që kemi pranë pushtetit lokal në qendër, që kur ato na paraqisin projekte, neve i financojmë, sepse të gjitha komunat dhe bashkit e tjera, janë financuar në këto rrugë, kanë paraqitur komunat. Pra, nuk do të bëjmë më që ti themi, urno, zoti Daku 4 milion dolar dhe bëj çfarë të duash, por do t'i themi të japim 4, biles të japim dhe më shumë si shtet, por atëherë juve duhet na i ktheni në projekte me rrugë të shtruara. Nuk mund t'u japim më para dhe ju të firmosni paga dhe shërbime brenda bashkisë, sepse kjo është e papranueshme. Po mirë. Unë po them, ju thoni pritje, që këtu ka i pik, ju thoni që këto projekte, edhe kur janë të pakushtëzuar, duhet të aprovohen nga Këshilli Bashkiak. Jo. Projektet e Këshillit Bashkiak, fondet kur jepen dhe pa kushtëzuar do të provojnë. Fondet japin direkte kur i paraqit bashkia, i miratojnë në pushtetin lokal apo e fondit shqiptar zhvillimit. Ka një organ kolegjal tjetër që i miraton, por ka lidhje me Këshillin Bashkiak. Këshilli Bashkiak miraton buxhetin apo dhe projektet, por miratohet apo jo me të shumë dhe varet në varësi të shumë që ka për gjithë Shqipërinë, ndahet sipas rrethëve. Do lekët që jep, grantin që jep qeveria. Të pakushtëzuar. E përdor kryetari bashkisë si doj apo do të pyesë Këshillin Bashkiak? Jo, tani më nuk do t'ia sjellim më këtë shumë, do t'i themi, jo, do t'i themi, zotrin ndal. Atëherë ne nuk të bim 4 milion që ai 4 milion miratohet në parlament, kalon komisionin e ekonomisë, çdo rreth, çdo qark merr dhe çdo qytet dhe çdo komunë merr sasinë e vetë të parat, dhe atëherë ne do t'i themi jo. Ndal, nuk do të bimë të shumë që ti e shpërdoron, por na bje projekte dhe të sjedhim më tepër. Pra do të ajaj për me kusht për projekte të caktuar që të të ndurësit. Pra, po them, në që se duhet shtruar rruga e Kodërvilës, atë e bje projekte dhe të financojmë me anë të fondeve që në pushtetit lokal. Pra në Ministrisë Brendshme. Dakor, unë të falenderoj, zotëzara, për gjithë të që a thatë në këtë emisionin tonë. Kuptohet vlerësimi nuk është i imi, është i dëgjuesve, sepse ata do vlerësojnë punën që ju keni bërë dhe çfarë thatë që do bëni. Megjithatë, unë dua të bëj një pyetje, të cilën do t'ju bëj është kushtative, tash ju e dëgjuat i pari, që do ja bëj të gjithë njerëzve, të gjithë të ftuarve politik që do të ndulur në këtë vendin ku jemi. Pyetja ime është kjo. Nëse ju nesër në një parlament të ardhshëm do kishit një projekt që do diskutohej për Durrësin, dhe do ju duhej për këtë gjë të bashkoni të votat me deputetët socialistë, në të mirë të Durrësit do ta bëni? Absolutisht po, sepse ne këte kemi të reguar gjithmonë me vera, pra ndryshe do të më rionet i ashpigoj nga partijet socialiste kemi të reguar këte dhe në pushtetin lokal. Për disa vite ne kemi pasur mazhorancën në pushtetin lokal në Këshillin Bashkiak. Kur asë njëherë, në asë një rast të vetëm nuk do të gjeni në të 6 vite që ne numrin e shumicës ta kemi përdorur si paket blokuse. E kemi bërë këtë për të mirë qytetarëve. Pavarësisht, sepse nuk mund të lehenim Durrësin pa një buxhet të miratuar, nuk mund të lehenim Durrësin pa shërbime, nuk mund të lehenim ato njerëzit që marrin fondet sociale pa i marr, nuk mund të lehenim qytetin pa shërbime totale në përgjithësi. Dhe këtë kemi treguar në këto 6 vite. Ndryshe nga çka kanë bërë të gjithë deputetët socialistë në mandatin të paktën që kam qenë, pa llogaritur 2005-2009. Më thonë një rast që ato atëherë në asë një rast deputetët socialistë duke filluar nga e pare deri dhe i fundit nuk kanë votuar si në Komision të Ekonomisë, si në parlament, seancë parlamentare, rastet kërë kanë ardhur para për qytetin e Durrësit. Gjithmonë, si që kanë të reguar për rrugën e tunelit Elbasanit, për rrugën e Komit, gjithmonë ka votuar kundër. Unë dhe, ju do votoni pro, po të ketë
Absolutisht do jem gjithmonë pozitive për do jem gjithmonë për Durrësin, sepse atë qytet e përfaqësoj. Kuptohet kjo? Ka ndodhur dhe ndodhur gjithmonë. Ne kemi treguar me fakte. Po e theksoj këtë sepse ka rëndësi. Nuk është thjesht se po bëjmë një premtim, thjesht se jam përpara çanit dhe duhet bëj një premtim para qytetarëve. Jo, sepse do të kujtoj këtë nesër. Jo, e kemi treguar me fakte që e kemi bërë. Nuk ka qenë. Nuk vjen. Mirë, Zotara, unë të falenderoj dhe këtu po e mbyllim emisionin duke e falenderuar zotin Cara dhe në emër të të gjithë teleshikuesve të Adra TV-s, të Adranetit, unë edhe njëherë ju uroj natën e mirë dhe miru pafshim në emision në radhë.